tashmë drejtësia është e përfshirë drejt përsëritjes në këtë çështje dhe të gjithë duhet të presim vendimin e drejtësisë. Nga ana tjetër pritet dhe vendimi i kuvendit për guvernatorin Fullani dhe presidentin e Republikës, tha në opinion, se drejta kushtetuese dhe ligjore për zgjedhjen e guvernatorit të ri takon atij. Kushtetuta e sqaron këtë zotin Nishani, por pjesa më e madhe e njerëzve të financave dhe juristëve pretendojnë ose shprehen që presidenti është i detyruar të emërojë një prej anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ku është i shkruar ky kriter? Në ligjin për Bankën e Shqipërisë. Ja, nuk është saktë, nuk ka asnjë kriter të tillë në ligjin për Bankën e Shqipërisë. Kriteret kanë të bëjnë me shtetësinë e personit që duhet zgjidhet guvernator, me arsimimin e tij dhe eksperiencën në fushën bankare. Këto janë kriteret e ligjit. Nuk ka asnjë kriter që të jetë antar i Këshillit Mbikëqyrës. Pra pa ndryshimet kushtetuese ju jeni i bindur që guvernatori i ri dekretohet prej jush dhe votohet nga parlamenti? Po atë thot kushtetuta dhe ligji. Nishani quajti të ulta insinuata të tilla që përfshin atë në arrestimin e guvernatorit, gjë që ai e kishte marrë vesh përmes medias si qytetar i thjeshtë. Në fakt informacione të tilla Zoti Fevziu kanë ardhur në tryezën time. Si kanë ardhur në tryezën tuaj? Po kanë ardhur informacione që qarkullojnë mesazhe të ndryshme që është përfshirë edhe presidenti i Republikës në një lloj skenari. Gjithsesi këto janë qëndrime dhe qasje të ulta që nuk kanë lidhje as pak me realitetin. Nishani deklaroi se përzgjedhja e tij për guvernatorin nuk do të jetë sfiduese për parlamentin, e ndërsa kreu i shtetit nuk ka asnjë emër, vizitat e kryeministrit në zyrë i janë bërë të shpeshta. E sigurt është që guvernatori nuk do të jetë i huaj. A keni ju një emër apo një kriter për zgjedhjen e këtij emri? Jo, nuk kam asnjë emër. Pra që do të ketë konsultime paraprake apo do të veproni me dekret siç veprohet në raste të tjera? Jam tërësisht i angazhuar të bashkëpunoj në këtë çështje. Nuk do të ketë një vendim në mënyrë të njëanshme dhe në mënyrë, domethënë, sfiduese. Nuk është vendi për të bërë sfidë në njëri tjetrin. Po nëse kandidaturat tuaja, zoti president, do të rrëzohen nga majoranca, do të jenë papëlqyeshme nga majoranca, sepse është një proces dysh. Çfarë do ndodhë me Bankën e Shqipërisë? Do ngelet pa guvernator? Atëherë gjithë secili të marrë përgjegjësinë që i takon. Marrëdhëniet e tensionuara mes institucionit të tij dhe majorancës kanë shënuar veçanërisht muajt e fundit, ku njësër ligjesh u kthye në kuvend si antikushtetuese nga kreu i shtetit, por majoranca i rrëzoi dekretet, përfshirë dhe ato për ligjet e drejtësisë. Për reformën në këtë fushë, presidenti sorret një tryezë në cilësinë e kreut të Këshillit të Lartë të Drejtësisë javën e parë të tetorit, me ekspertë të fushës, vendase të huaj, përfshirë edhe Komisionin e Venecias, e cila do të lançoj objektivat dhe parimet kryesorë që pasaj të elaborohen nga parlamenti, që natyrisht ai e ka të drejtën për të përkthyer këtë në legjislacion. Para kësaj, agenda kreu të shtetit ka të shënuar dy aktivitete të rëndësishme, një prej të cilave vizita e Papa Franceskut. Ka një respekt të konsoliduar të komuniteteve fetare për njëri tjetrin, respekt të bindjeve fetare që ata kanë. Kjo traditë e jona duhet, pse jo, europianizuar, duhet prezantuar edhe në rang global. Dhe vizita e Papa Franceskut është një moment për ta ridimensionuar këtë vlerë të madhe të traditës sonë kombëtare. Dhe vendi më i mirë për të përcjellë këtë vlerë shqiptare është pse jo dhe takimi përvitshëm në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku vendi ynë këtë herë përfaqësohet me presidentin i ftuar të mbajë një fjalë në asamblenë e përgjithshme dhe në samitin global për klimën.